Kanë qenë pranë ti ndërsa i krijoi, ishin dhe në momentet e fundit gjatë përcjelljes për në banesën e fundit. Miq e shkrimtar të Ismail Kadares, në lamtumirën e fundit për kolosin e letrave shqipe, shumë treguan ndikimin që ka patur krimtaria letrare e Kadares tek ata. Ismail është një shkollë letrare. Fatos Kongoli, një ndër shkrimtarët më të rëndësishëm shqiptar të pas viteve 90, e cilësoi Kadaren një shkrimtar aspak i zakonshëm. E tregoi bisedat e takimet e fundit që kanë patur së bashku. Kadaren do ta kujtoj gjithmonë si një mik të dashur, e si një shkrimtar të madh për masën e botërore. Është njeriu që ka bërë për Shqipërinë, do më thënë, nuk e di se kush e krahasonte sot në televizorët, e krahasonte me vlerat që ka pasë Skënderbeu. Kam adhuru gjithmonë Kadaren si autor edhe kur nuk shkon në mendje se do të shkruan e herë vetë. Edhe poeti Prit Zoga ju bashkua homazheve dhe mesazheve për Ismail Kadaren. Kujtoj si një personalitet mendje ndritur, larg pamës dhe i drejt për drejt. Spaku në biseda që kemi zhvilluar me te në vitet 90-91 dhe më vonë, është një mendje që ka prirë ndryshimeve të mëdha që ndodhen në Shqipëri. Ndarja nga jeta e Kadares për poeten Rita Petro nuk është ndarje prej tij, pasi veprat do të vijojnë të jenë në shtëpitë e shqiptarëve. Shqiptari Kadare do jetë gjithkohën tek ne, edhe ne do të ikim dhe breza të tërë dhe ai do të vazhdojë të jetë me librat e tij në bibliotekat e çdo njeriu që mendoj që nuk ka shqiptar që nuk ka një libër të Kadares në shtëpinë e tij. Shkrimtarja dhe studiuesja letrare Alda Bardyle, që i ka qëndruar pranë shkrimtarit Kadare vitet që ai jetoi në Tiranë, u shpreh edhe rreth momenteve të fundit që pati shkrimtari dhe brengat për atë që ai la pas. Kadare nuk ishte vetëm një mendje mprete e Shqipërisë, por ishte dhe do të mbetet një nga mendjet më të rëndësishme të shekullit të 21, një njeri, një personalitet që i dha shumë gjuhës, kombit, kulturës, qytetërimit shqiptar. Mendoj që Kadare i kujqet pasi ai mendonte që kishte kryer atë çfarë ishte shumë e rëndësishme për një shkrimtar, votimin dhe rishikimin e gjithë veprës së tij të plot. Kjo e bënte atë të qetë dhe besoj ka ikur pa brenga. Ishin dhe shumë personalitetet të tjera të kulturës shqiptare, që i dhanë lamtumirën e fundit, gjeniu të letrave shqipe, Ismail Kadare.